Sot Gjermania merr presidencën 6 mujore të Bashkimit Evropian, teksa Unioni po përballet me një recesion të thellë ekonomik. Me këtë rast, ambasadori gjerman në Tiranë përmes një komunikimi në Facebook tha se qëllimi kryesor i presidencës do të jetë përballimi krizës së shkaktuar nga koronavirusi, e cila sipas kancelares gjermane është sfida më e madhe në historinë e Evropës. Peter Zingraf u shpreh se në këtë kohë të vështirë, Evropa duhet të jetë e bashkuar dhe se një Europë e tillë është në interes të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor, të cilat janë mbështetur, tha ai, nga shtetet e Unionit për të përballuar krizën përmes dërgimit të pajisjeve mjekësore dhe mbështetjes së grupeve vulnerabël. Bashkimi Evropian e ka mbështetur Shqipërinë dhe rajonin në përballimin e krizës përmes dërgimit të pajisjeve mjekësore dhe përmes mbështetjes së grupeve vulnerabël. Ne do të vazhdojmë ta mbështesim Shqipërinë edhe në terma afatgjatë në funksion të zbutjes së pasojave ekonomike dhe sociale. Kancelaria gjermane Angela Merkel është shprehur se misioni i saj është të shmang kolapsin ekonomik të shkaktuar nga pandemia. Ndërsa i kanë mbijetuar politikisht 4 presidentëve francez dhe disa kryeministrave italian, Merkel qëndron ende në pushtet e fuqishme. Teksa në vitin 2007 me drejtimin e Unionit në duar, ajo ishte vendimtare për të negociuar traktatin e Lisbonës, këtë herë misioni i saj është të shmang kolapsin ekonomik të Bashkimit Evropian shkaktuar nga pandemia. Kancelaria gjermane tha se ne jemi plotësisht të vetëdijshëm për pritshmëritë e mëdha që kanë vendet e Evropës dhe se presidenca gjermane po punon për të siguruar që shtetet anëtare të dalin të sigurta nga kriza për të mirën e Bashkimit Evropian dhe të ardhmen e saj. Analistët thonë se përvoja unikale, njohuritë për liderit e tjerë europian, aftësia për të kuptuar bashkëbiseduesin, janë cilësi personale empatike të Merkel, por që edhe do t'i garantojnë BE-s perspektivë të suksesshme, në veçanti në këtë periudhë që Unioni ka nevojë për menaxhimin e pandemisë. Me gjithë hapjen e Merkel drejt vendeve të vogla të Bashkimit Evropian, Franca është e qartë partneri i saj i preferuar, siç edhe dëshmohet nga plani i përbashkët i rimkëmbjes ekonomike prej 500 miliardë euro, i paraqitur një javë më parë bashkë me presidentin francez Emmanuel Macron. Në prag të presidencës gjermane, Merkel ftoi Macron në Berlin në një nga rezidencat më të bukura të qeverisë gjermane, ku të dy përfunduan në qendër të vëmendjes ndërsa planifikuan strategjinë e përbashkët për të dalë nga kriza e Covid.